Pasi mundi Tirana në 4 ditë më parë 8-0, Vllaznia në futboll për femra. Me të njëjtin rezultat ka mundur edhe Partizani në ndeshjen e rradhës për kampionat. Ajo ka qenë e vlefshme për javën e 10 kampionatit kombëtar të futbollit për femra dhe është luajtur në kompleksin sportiv Zmiani. Vajzat kuqe blu kanë dominuar në gjitha drejtimet ndaj kundërshtarit dhe çirrë lloj. Nuk ka qenë e vështirë për ta fituar edhe këtë ndeshje të fundit të këtij viti. Ekipi Shkodran ka shënuar nga 4 gola për secilën pjesë loje. Në të parën kanë shënuar Lufo, Zarka dhe Gjini 2 herë, ndërsa në të dytën ka qenë Megi Doçi që ka shënuar 3 gola, ndërsa në fund do të kishte vend edhe për një gol të futbollistës së re dhe me perspektivë Claudio Burci dhe përfundimisht 8-0. Pas kësaj ndeshje Vllaznia është shpallur edhe kampion e dimrit. Pas 10 javësh kampionat të luajtura, ajo ka arritur të ngrumullë 25 me 8 fitore dhe 1 barazim, ndërkohë që golevrazhi i saj është i shkëlqyer, prej 89 golësh të shënuar dhe vetëm 2 të psuar. Po me 25 pikë është edhe Apollonia, e cila ka një golevrazh 77-4. Në këtë rrethana ekipi Shkodran mban vendin e parë dhe merr titullin simbolik të kampionës së dimrit. Kuptohet që kjo nuk është gjë rastësore, sepse Vllaznia po fiton prej 9 sezonit gjithçka dhe me shumë siguri do të vazhdojë të fitojë sërish, sepse është ekipi më serioz, më i fortë dhe më korrekt në të gjitha drejtimet në krahasim me ekipet e tjera të futbollit shqiptar.